Fjallën e ka ministri Haxhiu tash. Faleminderit kryetar. Spari, un pajtohem që në afat gjatë duhet bëhet një analizë e detajuar në raport me organizimin e provimit të jurisprudencës. Pra duhet që kjo analizë të bëhet përmes adresimit të koncept dokumentit që vlerëson se cilat janë pengesat në organizimin e provimit të jurisprudencës deri tani dhe cila është zgjidhja më e mirë bazuar edhe në praktikat në rajon. Dhe pajtohem që Maqedonia mund të jetë shembull që mund të ndjekim, por jo vetëm, ka dhe shtete tjera. Edhe Maqedonia dhe Shqipëria, sepse dalojnë, por me gjitha të, dalojnë edhe Maqedonia dhe Shqipëria, por mund të marim edhe nga modeli Shqipërisë, edhe nga modeli Maqedonisë, por jo vetëm, edhe nga vendet tjera, në mënyrë që ta kemi një organizim sa më të mirë të provimit të jurisprudencës. Por, aktualisht, unë jo rasisht e përmenda që ka pasur ndërhyrje tek Komisioni për provimin e jurisprudencës në të kaluarën. M'bjen keq që po e them këtë, por ka pas antar të komisioneve, kur vetë kam pohuar në takimet që kemi pasur, që janë dhënë listë antarëve të komisionit të emrave që të kandidatëve për me i kalu. Dhe për herë, unë s'po m'bjen mirë që po e them këtë. Nuk po m'bjen fare mirë që po e them këtë. Mirë po për herë të parë, për herë të parë, ka ndodhë që askush nga antarët s'ka pas lista në duar të emrave të kandidatëve që ish dasht me kalu provimin e jurisprudencës. Pra për herë të parë, ata kanë qenë të lirë që me vlerësu varsisht nga rezultati i detyrës me shkrim apo intervistës me gojë. Dhe, pra, po bojka që edhe me qenë kuadrët Ministrisë Drejtësisë, edhe mu organizu mirë. Unë besoj që një shembull të keq e kemi me provimin e notërisë, ku ju, Zoti Tahiri, keni qenë Ministri Drejtësisë dhe ka qenë procesi më i kompromituar në iherë Republikën e Kosovës, ku ne kemi pa para syve tonë, jemi po gazi botës, që njerëz militanta, teze, aq, doj, djallë, reja, nusja, veç edhe gjyshërit e gjyshët që si keni, si au keni mundcu me pas provimin e notërisë. Prandaj, ka lindë nevoja që me anulluat provim të notërisë. Ka pas, ku e din ti që ka vendos gjykata? Ti nuk mundesh me ditë nëse gjykata e merë të mirë qenë vendimin tim apo jo. Besoj që kjo i takon gjykatës, sepse sistemi i drejtësisë është i pavarur prej pushtetit legislativ. Pra për herë të parë, ne kemi pa atë që ka ndodhë për vitet të tëra Republikën e Kosovës, ku njerëz jo meritor kanë kalu provimet të ndryshme, jo vetëm të notërisë, por edhe provimet të ndryshme, ose janë punësuar në format të paligjshme. Por jo më, sepse kjo praktikë është ndëshkuar me 14 shkurt, nuk do të ketë më situata ku njerëz apo militantët e partive politike të cilet nuk e meritojnë me mujtë me kalu një provim në këtë rast, qoftë të jurisprudencës, qoftë të notërisë, qoftë të ndërmjetësimit, qoftë të përmbarimit, apo profesioneve të tjera. Pra, për herë të parë ne kemi pa që po bojka që me qenë organizimin nga Ministria e Drejtësisë dhe mos me pas asnjë ndikim në përzgjedhjen e kandidatëve që e kalojnë provimin e jurisprudencës. Dhe tjetra, tash së fundi, ju do ta merrni një projekt ligj i cili vjen nga Ministria e Punëve të Brendshme dhe Akademia e Drejtësisë për shkak të riorganizimit të agjensive dhe fuzionimit të tyre, që është kërkesë edhe Bashkimit Evropian, do të shkojë në kuadër të sistemit të drejtësisë, pra në kuadër të Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokurial, varësisht se si është e para aty. Pra kjo është kjo ka qenë arsyeja, ju lutem deputet. Kjo ka qenë arsyeja sepse ne e kemi proceduar projekt ligjin sepse ministri tjera kanë pas planifikime të tjera për Akademinë e Drejtësisë. Por edhe një herë po kthehem që kjo nuk e pengon që në afat gjatë me bo një analizë të detajuar se si, do me thënë, do të mund të adresoj më së miri çështja e provimit të jurisprudencës. Sa i përket qytetarve nga Lugina e Preshevës, projekt ligji parashet që
kushtet, pra të kushtet për paraqitjen e provimit të jurisprudencës, thot përjashtimisht paragrafit 1.1 ku kërkohet shtetësia, kandidati nga shteti huaj, i cili ka të kryer fakultetin juridik në ndonjë institucion të arsimit të lartë, të akredituar në Republikën e Kosovës, mund t'i nënshtrojnë provimit të jurisprudencës vetëm me leje qëndrim në Republikën e Kosovës, sepse ne kemi pas kërkesa të shumta nga studentët nga Lugina që kanë kry fakultetin juridik këtu, pra që kanë pas leje qëndrim në Republikën e Kosovës, por që për shkak shtetësisë nuk kanë mundur që t'i nënshtrojnë provimit të jurisprudencës. Prandaj kemi adresuar këtë çështje, që besoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe në interes të tyre. Sa i përket çështje së organizimit të provimit të jurisprudencës në 3 herë në vit. Asnjëherë, për atë sa unë jam e njoftuar nga Ministria e Drejtësisë, nuk është organizu 4 herë në vit provimi jurisprudencës. Po e di që e thot ligji, por në qofë se nuk është zbatuar, në qofë se nuk është zbatuar, linë nevoja e ndryshimit, sepse nëse nuk ka mundur 4 herë në vit, mu apliku kjo qështja mbajtje së provimit të jurisprudencës, pa dyshim që pastaj është vlerësuar që s'kemi nevoj me mbajt në legjë këtë. Përsa ko s'kemi mundur me zbatu, por duhet me ndryshu. Prandaj kjo është në linje dhe me ata që tha Zoti Tahiri të kuotës. Ndoshta në të ardhmen duhet ta shohim edhe kuotën. Për shkak se deri tani kjo nuk është e paraparë. Sa i përket çështjes së kriterit 8 në nga 12 në 8, unë thash edhe më herët që puna më e vështirë në fillim të mandatit tim ka qenë për zgjedhja e antarëve të Komisionit për Provim të Jurisprudencës. Sepse, nëse për një kandidat që ka plotësu kriterin 12 vite, kemi pas vlerësime pozitive nga instancat të ndryshme, kemi pas po ashtu vlerësime negative nga instancat të tjera. Prandaj ka qenë shumë e vështirë që të bim në një grup të njerëzve, në një komision, ku, si me thonë, se debatin në kuvende keni bo dhe ju, sa i përket çështjes së Zotit Zogaj, kryetarit të Komisionit për Provim të Jurisprudencës. E di që ka pas disa vende pune. Agjensioni kundër korrupsionit kishte thënë që s'ka konflikt interesi me kush që i njëjti nuk shpërblehet për punën si kryetari komisionit, pra nuk do të shpërblehet. Pra ka pas debate dhe vetë kuvendi Kosovës sa i përket emrave që i kanë propozuar. Pra ka qenë tepër e vështirë, po edhe mos të harojmë, për qenë gjyqtarë në gjykatën kushtetuese duhen 10 vite. Tash vlerësojeni vetë, a është më e rëndësishme të jesh gjyqtarë në gjykatën kushtetuese apo antar në komisionin për provimin e jurisprudencës? Tash ju edhe mund të ndryshoni, as pak problem se kam, por unë kam vlerësu që është goxha kriter i lartë dhe fështiri arritëshëm. Edhe për t'ju dhënë, do me thënë hapsir, brezave të rinjë, të cilët i kemi si ekspert të drejtësisë. Edhe të saj përket digitalizimit të pagesave, kjo dhe të bëhet, besojmë që, sepse na ka kriju shumë probleme, sidomos gjatë kësaj kohe, ku ka pas kandidat vetëm se s'kan mujt me kry pagesën, janë largu nga e drejta për t'ju nënshtruar provimit të jurisprudencës. Por jemi duke punuar, Dora Caku nuk adresohet me projekt leqë, hajtar besoj këto e din. Prandaj do të punohet edhe në këtë drejtim. Faleminderit shumë. Janë kërkuar 6 replika me ministren. Shto të bunë me Hajdarin, tash për shkak që janë shumë replika, do të kisha kërku që një me një të bëhen të gjitha, jo kështu që të mblidhen, kështu që sfori Abelard Tahiri, replik ndaj... Faleminderit, ministre, te ke kry punën tonë, qashtu që shke pas me kry, ju ke mundësu me pas më në pëllë në terve, përsta ke anullu që të ka pezullu gjykata provimin në nëtëris, provimin në nëtëris ka qenë provim i organizum jarë zakonisht mirë, ti s'ki me posë qarën të ardhën pa e mëru qata në tërë, sepse gjykata nuk mundet me anullu një proces tjilë, pra ti nuk mundesh me anullu një provim të tjilë, dhe ti në të ardhën kimi në mëru qata në tërë, po ti misionin e ke kry, se ju ke mundësu monopol diso njerëzë, apo një krimit organizum, edhe që kjo është edhe arsyeja ministre që bashkimi Europian ti ka qitë frenat, a bëshe? Së për të lehen me jetës për para për vetingë, sepse s'kini kredibilitet. Pra për herë të parë vetingu nëzirët si vrejtje në raport në progresit. Pse? Po normalisht që s'munët, sepse ki staf njerës të kriminalizumë, ki zëvëns minister, ku vlohë në kohë t'i involvun fojde. Ja, pare me fojde, që t'haraq, është zëvëns minister i drejtësis. Qysh? Ku ke po kështu? Vlohë në dënumë për haraq, për fojde, zëvëns minister i drejtësis.
Po ku me t'lon bëja ty me bo veting? Ku me t'lon bëja ty mu morë me konfiskim? Prandaj, ju jini në këtë aspekt, une nuk do është ta me full ma erët, po për një menit kompromitum. Është e pamënshme. Une ka njështë të meqëm dhe ka njështë shumë të mirë në stafin e ju, e respektoj, për osërështë një ta shalin. Edhe kësha po qef me kona e në vend ju, sepse është profesioniste. Po ju jini të kompromitum. Ju asë nuk mundi me bo veting, asë nuk mundi me procedu me politika në luftim krimit të organizumë dhe korupcion, sepse i ki njerëz ato mrena që nuk lojnë. Nuk mundesh me bo. Me njerëz të cilët ndjeken pej drejtësisë për haraç e për korrupsion e që është zëvendës ministri i drejtësisë, ku po do me shkuaj ministre? Gjeni vend që është gjeografikisht në Evropë që e ka një zëvendës ministër tillë, që ti e ke staf. Gjeje. Kosova është. Ministrja ka fjallën. Faleminderit kryetar. Spari duhet me theksu një gjë. Ju nuk keni drejt me fol në emër gjykatës. Nëse gjykata e vlerëson që unë kam pasur të drejt, atër është në autoritetin e saj. Ty din, ke qenë ministrë i drejtësis, janë të pavarur, së mund është ti me fol për gjykatën. Sepse unë mujë me thonë, pra ti pundikojshë në vendimin e gjykatës. Apo jo? Dhe, sa i përket zëvendës ministri të drejtësis, unë e di ku e ki hallin te. Zëvendës ministri i drejtësis, zoti Blerim Sallahu, grupet kriminale që i ke pas brenda shërbimit korektus, ti ka ndalë, ti ka prish Abelard Tahiri. Këtu e ki hallin te, këtu është si kletë jëtë, pra ndaj ti merësh me emrin e përveçëm të zëvendës ministri të drejtësis, zoti Blerim Sallahu. Që unë si ministre drejtësis jam njerë zakonisht të knaqën me punën e mirë që e ka bërë në shërbimin korektus, sepse ti si minister ke leju grupe kriminale në shkuadër të shërbimit korektus, pra ndaj, jo më, zoti Tahiri, jo më. Fjallën nga LDK-ja ka drejtën Selmonaj. Faleminderit, kryetar. Indjeri akademik Mark Krasnici e ka pas një liber me titull Mos folgoj pa nevoj. Dhe kam përshtypjen që mas shumëti i shkojnë kësaj ministre, ne po e kursejmë, kjo në zertë që është je dhe tema për cilat krejt i ban autogull vetës. Merë me men që farë thët. Unë kam informata që komisionet paraprake me list kanë shku kush me kalu atë. Dhe kush ka qenë kryetari aty në komisionet? Njëherë ka qenë Lek Lumezi, Aleksandr Lumezi, që sot është krye prokuror. Para ti ka qenë Fizullah Asani, kryetari Gjukatës Supreme. Dhe pak ta kryetar, s'ka mujtë asë një list me kalu. Dhe ta është di, nëse ministre e drejtsis, ka kësi informata, qojmë në prokurorien, policisi, këtu e në skandal. Skandal janë nëse me lista kanë kalu krye prokurori që sot akoma është krye prokuror. E Fizullah Asani që veç mosha ka qunë në penzionim, sa akoma kishen pjesë e drejtsis. Dhe ne pas këmë informata. Ministre, sa keni qenë deputete, opozit, në i herë edhe shpifjet, edhe fjalë të tepërta, kuptohen, nuk mirë kuptohen, po kuptohen, sepse jeni opozit, mërë jeni ministre e drejtsis. Autoriteti kryesor për me vendosë politika se mi drejtsis në Kosovë. Me folë si fjalë, mos një se keni përgjësit madhe. Ne, opozita, me i thonë këto gjona, duhet me pasë shumë kujdes. Kush më garantojnë mu që sot nuk e ki boti një list edhe si afki që komisionit? Kush është? Nëse flasë me gjunë tuaj, po, kam dëgju valla që ministra e drejtsis e ka boni list dhe ja ka që komisionit i ka kaluar. Mos një shno, pasur seriozë kja. Nuk keni të vidishë me këtë diskurs së fardomi po i bëni vendit, se jo në i rasti specifik. Falemderit. Dëshiron të përgjigjesh, ministre? A? Po, ka plot replika, janë edhe 7. Mirë, tash Besnik Tahiri nga OK-ja. Faleminderit, kryetar. E nderuara ministre, ne si grup parlamentar e dham deklarimin tonë për me mbështet këtë lesh jashtëzakonisht të nësishëm, pra ligjin për provimin e jurisprudencës, edhe ju delin foltore edhe filloni me generalizu, me dhon akuza të cilat prej pozicionit të ministrës të drejtësis, bojnë i dëm të jashtëzakonshëm për gjitha ata që e kanë kalu provimin e jurisprudencës.
Shqiqoni, ne nuk mujmë me vazhdu në këtë kuvend, me dhonë pozicione generale, generike, që njështë i kanë marrë me të njafshëm, që njështë i kanë fitu këto pozita me letra, që njështë do tëtë me instruksione politike i kanë bo, përshak se dëmtohen njërë që sot janë në ushtrojnë funksionin përshkak se kanë kalu këtë provim. Në qofë se keni fakte, në qofë se keni dhona, jënë dy adresa që ju duhet të adresoni. Ju po i thoni, Abelard Tahirit mos intervenon gjykatë, në qofë se ju keni emna, ju duhet të depononi emnat e tyre dhe mos të dëmtoni këtë proces. Këtu ishin dy pozicione parimore. Një prej një grupi parlamentar që nuk pajtohet me këtë qasje dhe që mendon një instancë tjetër duhet ta merë ushtrimin e trajtimit të kësaj teme dhe disa grupe parlamentare tjerë, këtë ras grupi im që mendon që në lexim të parë duhet kaloj ky ligj dhe komendet që ne i kem po për këtë çështje për provimin e jurisprudencës të fusim në leximin e dytë. Po nuk bën, nuk duhet që ta ndëboni këtë gju si ministre drejtësis, si dikush jenë në kabinet të qeveris, e mbi gjitha sot e patëm komisionin e Venecias, mos me qanë prezent grupive të vendosjes, ju ish kishi post të kemë për grupive të vendosjes, me komisionin dhe të besim veçun edhe Blerta Deliu në ata. Tash nga radha e PDK-s e ka kërkuar një replikë Ferhat Shala. Faleminderit kryetar, përshëndetje të nderuar deputet, nderuara media, nderuar qytetar. Nuk po dal me polemizu, po dal me bëni pyetje të thjesht dhe kërkoj sinqerisht një pyetje nga ministri i drejtësisë, kërkoj sinqerisht një përgjigje të na jap ministri i drejtësisë, edhe si ministre, edhe si juriste, po edhe si nën. A më shkurt më në përgjigje. A është ndërhyrje nëse kryeministri Kurti ifton në zyren e ti, interviston antarët e komisionit panvarur, të cilët sot në pikën 35 të rendit e ditës kemi me i votu si institucioni panvarur të dalur pas një procesi legal, transparent. Cila është drejtësia këtu, kur kryeministri i thret në zyren e ti, antarët që ne sot, si antarët panvarur, që regulator, iftojmë dhe kemi me i votu. Vetëm përgjizmu, a është ndërhyrje kjo dhe a ka ndodhë dikur, ne sot sa për në erdhë një ishë kryeministër dhe një kryeministër tjetër, kur nuk kam dëgju që kryeministri para se të votohen antarët e komisionet regulatore ifton, interviston. Dhe kësa posë e vishë me ditë, a është ndërhyrje kjo? Një replik po ashtu e ka Armen Zemaj nga LDK-ja. Jo, kryetar, nuk kam replik, po mendoj që tash pjesa tjetër që u hap ka të bëjmë pak me këto kualifikime që me të vërtet janë pak të rona për sistemin tonë drejtësisë. Po është mirë që të rezervohemi, në këtë të rafshë edhe ministrëja vetë në fjalë, unë prapë pëndalën atë qashtja e kushteve dhe të kriterëve. Ministre, nuk munden njerëzit që nuk kanë nën shtetësitë e Kosovës të bëhen pjesë e sistemit të drejtësisë, pavarësisht qëllimit ose qëllimit të mirë për kushdo dhe këtë do qoftë. Mas ju hapë kjo temë, unë ju kësha lutë si qeveri të mendoni për ligjin për shtetësi ose fitimin e shtetësisë dhe t'ju mundësohet sa ma shpejt njerëzve që jetojnë shqiptarve nga Lugina e Preshevës, që fitimin e shtetësis të fitojmë njërë sa matë shpet dhe të bëhen pjese e komunitetit këto. Për ndryshe, nëse nuk zgjidhet njohja e diplomave, sidomos edhe këtyne provime profesionale, që ofës edhe për mjek specialist, ose si kësë që është provimi shtetërora, kjo është vetëm lajthiti dhe nuk e zgjidh këtë problem. Ruaj e substancën e ligjit, ruaj kriteret, ruaj njerëzit, ruaj e karakterin dhe identitetin profesional të tyre dhe mos i fut askan në këto lojra, dhe më thonë debate politike që këto
mund të nënshtrohen çdo lloj diskutimi. Kjo është edhe qëllimi i provimit shtetëror të judikaturës ose të jurisprudencës e cila veshoj se nuk duhet nëndaj në këtë formë si po pretendohet apo si po debatohet. Kaq kom. Replika e radhës është e Blerta Deliut nga PDK. Faleminderit kryetar. Pra po e them, nuk kisha pas kur dëshirë që zonja ministre ta shoh në rolin e saj para prak, si një opozitare, as ashtu nuk i shkon, do të thotë një ministre cila ka përgjegjësi të madhe sot të flet, kaq me lehtësi për, po e them, shkarjet e shumta, u përmendën shumë lista zonja ministre, dhe unë habitëm se si përmendën me aq lehtësi këto lista, e ju si ministre nuk e kryeni detyrën e juve që t'i drejtoheni institucioneve përgjegjëse, organeve drejtësisë. Nëse fshehni krimin zonja ministre, atëherë është përgjegjësi e juaja publike që ju të drejtoni këtë argument që sapo e that në parlament në institucionet e drejtësisë. Nuk duhet bëheni pjesë e fshehjes së krimit, nëse vërtet kanë ekzistu lista. Diçka tjetër, zonja ministre, unë zeshta ta përmend, sa po më informun që rezultatet për provim të jurisprudencës janë vonu për një javë, për shkak të presionit që ju si ministre keni bërë. Unë dhe doja di pse ka pasur vonesa në këto rezultate, sepse ka kandidat të cilet presin dhe cilet kanë pas informacione që një javë më herët është dashur që rezultatet e provimit të jenë për kandidatet cilet janë nështruar këti provimi. Dhe një qështje e fundit, zonja ministre, atë që e ta dhe zoti Bislimi, ne sot kemi pas një takim bashkë me zotin Tahiraj, në fakt, për të diskutu me Komisionin e Venecias për ndryshimet në ligjin për këshillin prokurorial. Është një komision që është ftu nga ju, zonja ministre, për të pas fidat dhe ndryshimet cila do t'i bën qeveria në këshillin prokurorial, ndërkohë që për mu është e papranueshme që përfaqësues të partisë në pushtet, partisë të juaj, ftoj një komision të tjilë. Përfundojnë mendimin e ndëruar. Ftoj një komision të tjilë për të diskutu dhe për të pa modalitetet se cila do t'i ndryshimet që do t'i bëj qeveria dhe abstenojnë nga prezenca e këti takimi. Nuk mund t'jemi vetë mund dhe zoti Tahiri që përfaqësojmë opozitë në takime që ftohen nga qeveria. Ndryshimi ligjit do t'vjen në kuvend në dhjetor dhe kur ftoni delegacionet tjilë atë pak të nëtjeni të përgjegjshëm ndaj ftesave që ju si qeveri bëni. Ministri Haxhiu ka fjallën. Së pari, po, janë disa raste që janë duke u hetuar nga policia, sa i përket provimit të jurisprudencës. Nuk du të flasë më tepër për përfundimin e këti hetimi, i përket organeve të drejtësisë që ta adresojnë këtë, por informacionet e mija janë që tashmë janë disa raste që janë duke u hetuar. Sa i përket çështjes që adresoj zonja Deliu, tashmë, sa presion tek antarët e komisionit. Kjo është shpifje. Si kur me thënë, ndoshta unë e ty, qysh ka mundësi që motra jote është punësun në prokurim në kuvendin e Republikës Kosovës? A ke punësu ti motrën të ndër? Ose, nëse du mu bo si Abelard Tahiri, si e konsideron ti që dhëndryt në është për është arrestu, nëse do një me gjuhën e njëjtë? I zonjës Deliu, pra nëse duat flas me gjuhën tënde që e përmend vllahun e zëvendës ministrës, edhe unë i drejtojmë si ka mundësi që dhe ndryhet në OSHP arrestohet, ose a ke pas ndikim që motra jote është punësu në prokurim në kuvendin e Republikës së Kosovës. Pra nëse doni me gjuhën e njëj, mos ma jep një mundësin, se kam argumentet mjaftushme, po unë nuk doja që të hyja në personale, sepse po diskutojmë për një që...